Do ta nisim me njëherë transmitimin e sotëm me një bisedë në lidhje me konfliktet në lindjen e mesme, duke se situata paraqitet çdo ditë e më shqetësuese në atë rajon, për të diskutuar dhe për të mësuar diçka më tepër se çfarë po ndodh dhe mbi të gjitha çfarë ecurie do të ketë ky konflikt. Un kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte në këto momente nga Kosova njohësin e marrëdhënieve ndërkombëtare dhe teologun e njohur zotin Mustaf Bajrami. Mirëmëngjes profesor, mirë se vini në Breaking. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. E thashë edhe pak më parë që situata në linjen e mesme duket se çdo ditë bëhet edhe më shqetësuese, konfliktet po përshkallëzojnë. Izraeli ka hapur disa vatra konfliktesh, le të themi, dhe duke parë gjendjen e përgjithshme të Izraelit sot, i cili po avancon me luftën e tij tashmë në tri fronte, me Hamasin në Gaza, me Hezbollah në Liban, por edhe me Sirin hera herës. A mendoni se Izraeli e ka fituar luftën, apo të paktën është para fitores, duke qënë se ka këtë loj sigurie dhe e sheshë mund të përbaloj edhe tri fronte një herësh? Çështë e vërteta, në muajt e fundit, në qendra akademike, studimore, perëndimore, janë duke u bërë diskutime serioze rreth kuptimit të koncepteve të humbjes dhe fitores në luftrat bashkohore. Në fakt, ky debat ka filluar pak më herët, me fillon me tërheqjen e forcave të armatosura ushtrisë së SHBA-ve nga Afganistani dhe kthimin e talibanëve në pushtet. Pyetja shtrohet vazhdimisht, a ishte kjo një humbje për Amerikën apo për një fitore për talibanët? Secila palë që mendon ndryshe ka narrativat e veta. E kthimin e talibanëve e shohin si fitore e Afganistanit dhe humbje strategjike e SHBA-ve. Në anën tjetër, narrativa tjetër fletë se ishte një fitore e llojit të vet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që tërhiqet në kohën kur asaj i shkon përshtati. Në luftrat bashkohore, dua të them se fitoria dhe disfata kanë kuptime krejtësisht ndryshe nga e kaluara. Për shembull, pas luftës së dytë botënore apo me luftën e dytë botënore, spastrimi i ushtrive në luftrat tradicionale ishte mjaftueshëm për shpalljen e fitores. Mirpo, tani çdo gjë ka ndryshuar. Lufta e Gazës, e parasaj edhe e Ukrajines, ka qitë në pa një teori, një narrativ tjetër të asaj se a thua kush mund të konsiderohet fitues. A është fitues ai i cili po shkallmon, shkatron, bën masakra dhe dërmon çdo gjë që gjen përpara, apo ai i cili me gjithë këto shkatrime mbetet ende në skenën politike dhe në frontet e luftës. Pushtimi i Gazës në fakt mund të jetë një fitore ushtarake e aty për atyshme, por disfata strategjike e Izraelit është një humbje serioze për shtetin cionist të Izraelit në stazat të mesme dhe stazat të gjata. Shenjat e një humbjeje të Izraelit veç kanë filluar të duken, siç po duken edhe shenjat e anës së tjetër të fitores në front kundër Hamasit, Hizbullahut, mbase edhe, si që përmendit jo, me filimin e luftës dhe depërtimin e tankeve izraelite në tokat e Siris. Thënë shkurt, sot nuk dihet ende saksisht, për derisa teoricianët janë duke punuar në këtë rrafsh, se cili është ai i cili e ngrit flamurin e fitores dhe cili është ai i cili e ngrit flamurin e bardhë të dorëzimit. Prandaj kush është fitimtar dhe kush është i mundur ende nuk dihet. Kthyer tek pyetja e juaj direkt,
Mund të them se bazuar në shifrat të cilat i shohim, shifra makabër, mbi 43.000 palestinec të vrar, mbi 15.000 të vrar e të plagosur nga Hizbullahu dhe Libanezet në Liban, pastaj gjithë ato që jemi dëshmitar për gjatë një vitit të shohim, janë bër shenja të një shenja, po mendoj, që mund t'i japin mundësi Netanyahu dhe administratës së tij për një krekosje afatshkurtër, megjithatë qendresa e Hamasit, siç kam thënë vazhdimisht, se nuk ka fuqi në botë ushtarake që mund të demoloj dhe të azgjësoj në Hamasin, jo për shkak të numrave që i posedon Hamasin në ushtri, apo për shkak të teknologjisë sofistikuar ushtarake, por pikërisht për shkak se Hamasin duhet shikuar si një produkt i një mendësie rezistente të palestinezve, e cila lind si rezultat i pushtimeve dhe ngulfatje së palestinezve, sidomos në rripin e Gazës. Andaj, me gjithë që mediat izraelite, shumicat e cilat janë të kontroluara skajshmërisht, dorën zemër dihet në ko luftrash shtetet marin nën kontrol mediat, duke menduar se ashtu do të jetë për dobi strategjike të vendit, por aja që shijet në Izrael konsiderohet se përveç dy gazetave të cilat herë botojnë edhe shkrime kundrej atyre të cilat i botojnë mediat dhe televizionet që janë nën kontrolin e Netanyahut, Izraeli në këtë luftë është duke humbër ma shumë se që ka fituar. Është lëkundër imazhi i Izraelit në botë, është duke ngritur niveli i antisemitizmit në botë, aleatet të cilët i ka pas Izraeli deri më tani, veç kanë filluar ti ndryshojnë qëndrimet e tyre, shtete si Franca dhe shumë të tjera. Spanja, Britania, po. Botrisht po flasin për ndërprerjen e furnizimeve jo vetëm me armatim, por edhe me resurset të tjera. Turqia, Brazili, disa shtetet të tjera të Amerikës Latine i kanë ndërprerë të gjitha marrëdhëniet ekonomike dhe brenda Izraelit vërtet është duke u pa një kaos i vërtet.